Për të bërë upload imazhet apo foton e autorit, avatarin e autorit, kur ne shtypim këtu dhe zgjedhim imazhin në kompjuterin ton dhe e bëjmë këtë upload, atëherë duhet të shtojmë disa kode që Google App Engine e njeh dhe e siguron atë në databazë dhe në server dhe i shfaq ato imazhe këtu te pjesa e avatarit në faqen anë, këtu ku kemi thënjet, do të thonë në vend të këtyre imazheve na shfaq në mënyrë dinamike avatarin e autorit. Në Google App Engine, për të bërë upload një file apo një binary data, do të thonë një file çfarë do të jetë ai, a ke imazh img, jpeg, png apo text file, mpeg4, pa marrë parasysh çfarë formati të filit, Google App Engine e përdor një infrastrukturë e cila ka të bëjë me blobs. Nëse shkojmë edhe shtypim këtu blob, do të them unë upload blob Google App Engine në Google, atëherë shtypim te linku i parë këtu ku thot Blob Store dhe lexojmë pak a shumë për blobs. Thuhet se Blob Store API allows your application to serve data objects called blobs that are much larger than the size allowed for objects in the data store service. Do të thonë, këtu ne mundemi të bëjmë upload data objects, në rastin tonë do të jenë imazhet, por në të ardhmen mund të bëjmë upload në ndonjë PDF file apo text file, Word document, e kështu me radhë. Dhe e shohim se si punohet me blobs, e cila ruhet në databazën Blob Store. Është një tabel këtu, nëse shkojmë te aplikacioni jon dhe klikojmë në SDK console, e cila është pjesa administrative, e shihni këtu një Blob Store viewer. Do të thonë të gjitha të dhënat binare, cilët janë fajlat tonë, do të ruhen në këtë tabel, edhe ne do të mundemi t'i marrim ato edhe t'i vendosmi, t'i referohemi mas pari në tabelin tonë, këtu tonën, dhe t'i vendosmi ato në HTML. Ok, lexojmë për blobs së shpejti edhe pastaj i përcjellni hapat që kjo na jep. Edhe thonë using the blob store. Okay, application can use the blob store to accept large files. Këto vetëm e morëm vesh, pastaj kalojmë poshtë edhe shohim uploading a blob. Këto janë hapat që Google App Engine neve na jep, thot create an upload URL. Do të thonë hapi i parë është që të krijojmë një URL, një adresë e cila ka të bëjë me upload. Okay? Edhe unë do të filloj dhe të kopjoj këtë këtu. Do të vi këtu edhe të bëj në controller, unë jam të controller.py, edhe ja bëj paste tash blob tabela blob store. Edhe kaloj prap, këtu thot krijoj një upload URL, unë do ta kopjoj atë edhe do ta vendosi këtu ne e kemi te add quote.html. Këtu do më thënë është aty ku ne do ta krijojmë këtë upload URL. Okay? Për shkak se do ta pasojmë këtë upload URL brenda në HTML. Tash do na tregon kjo create an upload form. Edhe ne do të pasojmë këtë URL këtu brenda në form. Atëherë create the form e shohim se këtu te action forma kjo e zëvendëson tash, do ta zëvendëson upload URL, okay? Edhe unë do të kopjoj këtë pjesën këtu ku thot type multi-part form data për të kopjoj të, do të thonë për të uploaduar data në një form duhet të ndrojmë type, okay? Edhe do të kopjoj këtë dhe do të shkoj tash te forma jonë, e cila është në views edhe pastaj add quote. Edhe do të kaloj te forma këtu. E gjejmë formën, ok, kemi formën këtu. Dhe tash ne do të shënojmë këtu mas post, të bëj copy and paste këtë pjesë, ok. Edhe nëse kthehemi, kjo thot zëvendësoje actions me upload URL. Ok, kjo është një shkurtesë që thot kjo percentage, dhe më dhe shenja e përqindjes, kjo një shkurtesë që thot gjeje percentage S
në HTML edhe zëvendësoje me këtë URL, me këtë adresë, okay? Dhe ne do të thejmë në njëjtën mënyrë këtu. Thejmë e largojmë këtë këtu dhe pastaj e pasojmë këtë upload URL në HTML, po mënyra jonë është pak se ndryshe për shkak se shembullin që na jep Google është e bën, e shënon HTML-in brenda në Python. Neve vetëm se e kemi HTML-in në add-code.html në views. Okej, njëherë çfarë bërëm deri tash është e pasuam këtë variabël apo këtë objekt ja pasuam HTML-it, e cila është add-code.html, edhe kemi thënë se vendose këtë URL këtu ku e shef formën, okay? Pastaj e ndruam enctype të formës. Okay, vazhdojmë tash me hapa tjerë. Vazhdojmë poshtë. Okay, implement uploader handler. Domethënë kemi hapat 1, 2 dhe 3. Tash unë do ta kopjoj këtë lart dhe ta vendosi këtu në Blob Store. Okay. Dhe thot hapin tjetër është tash të bësh upload file-in. Edhe ne do ta kopjoj unë këtë këtu. Edhe do të shkoj në kod. Ne e bëjmë upload file-in këtu. Më thonë këtu i bëjmë upload edhe këtu i vendosmi dhënat në database. Kështu që unë do ta zëvendësoj këtë pjesë këtu me Blob Store Handler, do më thonë kjo e merr klasën Blob Store Uploader Handler që do ta përdoremi ne këtu brenda. Okay, edhe kopjojmë tash këtë file këtu, këtë pjesën poshtë. Edhe bëjmë paste edhe e analizojmë këtë pak. Në pjesa parë është thot self get uploads, edhe file, do thot file is the file upload field in the form. Do më thonë emrin e upload field në form. Ne ja kemi lënë emrin avatar, siç e mbaj mendun. Në kaloj këtu edhe e shohim field input i cili e merr, do më thonë file-in, kemi lënë emrin avatar. Name avatar. Kështu që do ta kopjoj atë edhe do të bëj paste këtu. Okay? Edhe kjo pjesë është mirë këtu. Dhe ne do ta bëjmë një redirect. Është më rëndësi të bësh një redirect në këtë rast. Edhe do ta kopjojmë atë, do ta vendosi këtu poshtë. Edhe do ta bëj redirect. Tash do ta shërbej këtë me një hap ekstra. Okay? Do ta marr këtë këtu. Edhe do të them redirect këtë pjesën këtu. Edhe do ta kopjoj, do ta ndërtoj një kontroller të ri e cili e shërben tash add code success. Add code success, për shkak se kemi bërë redirect, unë do t'i largoj këto prej këtuhit dhe do t'i bi këtu. Tash add code success HTML, e krijojmë një handler për këtë dhe do më thonë kalojmë poshtë këtu. Edhe do ta vendosi tash add code success. Do të thonë redirect e shënon lart në URL këtë add code success. Kur ky URL kapët, atëherë ne do të lojmë këtë emrin add code success. Edhe do të marr këtë këtu edhe do ta zëvendësoj me kontrollerin. Këto vetëm se ju e dini. Do të thonë kur lart në URL e kemi add code success, atëherë shërbeje HTML-in add code success. Okay, thjesht. Okay, do të kaloj tash prap këtu edhe në database do ta dërgoj unë the key, qelsin e imazhit apo failit që ne e kemi uploaduar. Do të thonë vend që të dërgojmë vetëm emrin e avatarit, do ta fshi atë e do të them key. Okay, kjo është shumë rëndësi. Ne do t'i referomi atij imazhi apo atij faili, qoftë në të ardhmen nëse ke ndonjë PDF, do t'i referomi përmes key. Do të thonë në tabelën tonë do ta sigurojmë key të atij faili, atina binary data. Edhe kjo do të jetë string, kështu që ne do ta forcojmë apo do ta detyrojmë që kjo na kthen njëve një string, për shkak se në database, nëse shkoj këtu,
Në database ne e kemi avatar është string property, okay? Okej, tash e shërbejmë avatarin te faqja A. Domethënë kjo e kryjm pjesën e upload, okay? E testojmë nëse kemi ndonjë gabim që të bën upload të paktën. Okej, atëherë shkojmë këtu edhe shohim mos kemi ndonjë gabim deri tash. Do të bëj shutdown edhe do të kaloj prap. Run upload edhe do të shkoj të add quote, do të shkoj të emri Ridvan Aliu, shënon diçka tjetër këtu, titulli e vendos me një foto. Okej, mirë se vini. Dhe nëse shënojmë submit quote, tërë kemi një problem. Thot the resource could not be found. Okej, atëherë kemi problemin se ne kur bëjmë to upload, të drejtën ne për me trigger këtë këtu, ne duhet të japmi add new quote, jo upload aty. Për shkak se pasi të bëjmë upload, domethënë URL-in që e trigger forma, edhe njerë nëse shkojmë mbrapa dhe këtu e shohim. Këtu domethënë jemi duke e zamënsuar këtë pjesë me këtë URL e cila është add new quote. Edhe kur të bëjmë add new quote, atëherë kjo duhet na shërbej neve add new quote, nëse e shohim këtu add new quote action, shohim të add new quote, kjo e merr këtë kontroller këtu, edhe kjo neve na bën redirect add quote success. Okej, provojmë edhe një herë. Edhe kalojmë mbrapa, bëj një refresh. Edhe një herë bëjmë Ridvan CEO. Okej, do ta bëjmë një imazh këtu. Pastaj shënojmë mirë se vini. Submit. Okej, quote success. Tash neve nuk na shfaqet ajo në faqen am ende, për shkak se ende nuk e kemi servu atë blob, por do ta shohim tash në data view store. Domethënë e kemi marr key, këtu që e kemi shënuar key të atij fajli, edhe e shohim në blob store viewer. Kemi dy fajla, të parin domethënë që e patum edhe pse pat një URL error, prap e ka uploaduar. Domethënë nëse shkoj tash këtu, e shohim se ky key është referuar, i njëjti key është duke u mbajtur në tabelën tonë. Edhe te viewer mund t'i shikosh tash blobs që ke, në këtë rastin tim e kam imazhin tim, edhe mund të downloadosh, delete e kështu me radhë. Unë do ta bëj delete këtë më herët, do të thonë kemi vetëm një imazh. Okej, atëherë e servojmë këtë në faqen am. Okej, tash mënyrën se si e servojmë, kalojmë prap te hapat që na jep neve Google upload blob, këtë filin ose artikullin që jemi duke lexuar. Edhe serving a blob, a shef hapi tjetër. Këto dyja lart ne vetëm se i kemi vendos, tash na vyn unë do ta kopjoj gjithë këtë pjesën këtu. Edhe do ta shënoj këtu. Okej. Tash kjo është shumë e rëndësishme. Për të serve një blob, tash do të bëj një do ta organizoj pak më ndryshe. Okej. Tash këtu na thot se në këtë mënyrë e serve një blob, mirë po, ne duhet ta servojmë atë me një URL tjetër. Dhe shkojmë këtu te fajli, kemi complete sample application, domethënë komplet aplikacionin. Ne jemi te pjesa këtu, serve the blob. Edhe ne do ta servojmë atë me një URL serve, por ne mund t'ja lojmë emrin upload. Atëherë vazhdojmë prej këtu. Unë do ta kopjoj këtë këtu. Edhe do të vi, them këtu serve. Do ta ndroj këtë, ja bëj uploads. Do të thonë gjitha uploadsat do t'i servojmë përmes, të gjitha blobat do t'i servojmë përmes upload URL. Me një fjalë se ku gjendet
ky URL, ku gjendet kjo adresë në kodin ton, atëherë servoje një blob, mere qelsin ati blobi dhe servoje. Edhe tash ne do të kalojmë te indeksi për shkak se do t'i servojmë gjitha blobet këtu në indeks. Edhe do të them servimin do ta bëjmë në for loop, a shef këtu jemi në for, për shkak se do ta lexojmë key prej tabelës tonë. Edhe do ta zaventësoj këtë URL me uploads dhe do t'ja pasoj key. Mënyrën se si ja pasojmë key për shkak se jemi duke ruajtur ne në fushën avatar. Okay? Në kjo është key e cila e pason. Nëse kalojmë këtu te modeli, jemi duke pasuar këtë fushë avatar. Edhe na e pam se e ruajmë këtë fushë këtu. Do të thonë e pasojmë këtë key. Okay, kjo duhet ta bëj që t'i servojmë gjithë avatarët që bëjmë upload. Okay, provojmë tash. Kalojmë këtu edhe e bëjmë një refresh. Okay, kemi një problem tash. Shohim se ku gjendet problemi. Okay, line 76. Kemi një problem këtu poshtë te controller. Okay, line 76. Okay, kemi kopjuar, do më thonë, nuk është dash ta kopjojmë, shohmi tash. Okay, nëse kalojmë këtu, kemi marrë një kopjem edhe këtë klapën këtu në fund, do më thonë kemi dy klapa, neve na bëjmë vetëm kjo këtu. E vendosja të aty, dhe bëjmë uploads. Okay, do më thonë klapën e kemi vetëm këtu poshtë, s'kemi nevojë dy herë. Okay, atëherë kalojmë mbrapa këtu prap, bëjmë clear, browse again. Edhe shohim se është duke munduar ta shërbej avatarin, mirë po nuk bën, atëherë e shohim se ku gjendet problemi edhe një herë. Okay, do më thonë, po thotë se nuk e kemi librarin URL lib. Nëse shkojmë te kodi, e shohim se e përdorimi këtë URL lib, por nuk e kemi importuar lart. Edhe unë do të kaloj këtu prap, edhe kjo e ka këtë lart këtu, import URL lib. Të bëj import, edhe e testojmë prap. Bëj clear login, vi këtu prap. Okay, edhe shef tash imazhin tim, por është pak se i madh. Të ne mund të marrim dimenzionet e imazhit, dhe më thonë nëse unë bëj këtu një inspect element, ja marr dimenzionet se sa duhet jetë ky imazh. Është 130 me 128. Nëse ja lojmë width 130, në mënyrë automatike, në proporcionale, do të zmadhohet edhe height. Do të thonë do të vi këtu në index edhe do ta hardkodoj tash këtë pjesën, ku gjendet kjo? Kem këtu. Do të thonë këtë pjesën ku e shërbejmë ne imazhin, do të bëj një width 130. Okay? Edhe bëj këtu refresh. Edhe tash do më thonë gjitha avatarët do të shërbehen ato që i uploadojmë. Edhe njëherë provojmë. Bëjmë dr aliu. Titulli sun. Okay, marrëm një foto tjetër këtu. Do ta marrë një foto tjetër timën që dhe këtu një thënie, këtu një thënie. Submit. Quotes. Edhe tash kemi këtu një thënie, imazhi i ri edhe emri i autorit. Do të thonë, këto imazhet janë duke u shërbyer prej Blob Store. Nëse kalojmë këtu e shohim Blob Store Viewer. Okay, kaq për si ti uploadojmë imazhet apo fajlat në Blob Store edhe si të shërbejmë ato në HTML.